Kosova sot ka certifikuar rezultatin e zgjedhjeve, të cilat janë konsideruar si një model dhe kanë gëzuar mbështetjen e faktorit ndërkombëtar, por gjithashtu duket se kanë bërë që dhe politikanët atje, të cilët nuk ishin fitues, por humbën të pranojnë rezultatin, një standard i cili u përshëndet nga gjithë faktori. Por çfarë kanë ndodhur, pra? Dhe cilat janë rezultatet e këtyre zgjedhjeve, çfarë ndodhi me Vjosa Osmanin, Suada Mehmet është në redaksi, Suada të përshëndes. Po, përshëndetje Aida, në fakt sot para pak minutash Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë ka bërë publike dhe rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve të parakohshme të 14 shkurtit. Në këto zgjedhje kemi pas le të themi shënimin e dy rezultateve historike ku lëvizja vetëvendosje për herë të parë ka arritur një fitore prej 49.95% të votave, rezultat që nuk e ka arritur asnjëherë një parti tjetër politike në vend. Dhe po ashtu, Vjosa Osmani, ushtruesja e detyrës së presidentit aktualisht në Kosovë dhe njëkohësisht edhe kryetarja e parlamentit, ka arritur të sigurojë rezultatin e le të themi ose numrin e votave më të madh në historinë e vendit për një deputet, duke marrë gjithsej 300.788 vota, duke u bërë kështu le të themi edhe personi më i votuar në historinë e vendit, duke tejkaluar edhe ish presidentin e ndjerë dhe themeluesin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Ibrahim Rugovën. Pas vetëvendosjes në rezultatet le themi të publikuara, sot renditet Partia Demokratike e Kosovës me 16.9% të votave dhe ajo që është konsideruar le themi edhe humbësia më e madhe në këto zgjedhje, Lidhja Demokratike e Kosovës ka marrë vetëm 12.9% duke u renditur si forcë e tretë në mandatin e ardhshëm në 4 vitet e ardhshme le themi. Në këto zgjedhje? Po, Suada? Vlen të theksohet Aida se për le themi për votat e minoritetit serb, lista serbe ka arritur të marrë 10 vende në parlamentin në legjislaturën e re, ndërkohë që të gjitha votat e tjera, le themi 10 votat e tjera të ndara për komunitetet, janë ndarë mes komunitetit turk, komunitetit ashkalive dhe komunitetit disa nga partitë e tjera të minoritetit serb. Ndërko, si po vjohet tashmo për të krijuar qeverin dhe cilë do t'jenë bashkëpunëtorët, kush do t'jenë në vijën e parë të këti suksesi? Në fakt, Aida, për të krijuar qeverin e re, vetëvendosjes dhe Albin Kurtit i duen vetëm 3 deputet, për derisa duen të jenë të siguruar vetëm 61 vota, duke qenë se vetëvendosje ka deri tani, ka të garantuar 58 deputet në legjislaturën e re, i duhet mbështetja e vetëm 3 deputetëve të tjerë, të cilët siç kanë dhënë edhe në deklaratat e tyre të mëparshme, qoftë kryetari Albin Kurti, qoftë edhe eksponentët të ndryshëm të vetëvendosjes, Glauk Konjufca dhe të tjerë, ata janë shprehur se nuk duan të krijojnë asnjë koalicion, por do të sigurojnë mbështetjen ose do të marrin votat e partive të komuniteteve të ndryshme, duke theksuar le themi edhe bashkëpunimet e mëparshme që ka pasur vetëvendosje, për shembull me partitë e komunitetit turk në Kosovë, të cilat kanë arritur të sigurojnë të paktën 3 deputet, dhe duke garantuar le themi deri diku që qeveria Kurti do të jetë në gjendje të funksionojë vetëm me votat e këtyre grupeve le themi komunitare. Ajo se çfarë vetëvendosje synon tani më është të siguroj edhe mbështetjen e partive dhe elementeve të tjerë për të zgjedhur presidentin e re, Vjosa Osmanin. Ndërkohë, të ndalemi pak edhe tek ajo se çfarë bëri Vjosa Osmanin, personin cili ka marrë pra këtë lloj pëlqimit për masave vërtet të mëdha. Ne kemi parë në mediat e huaja, e kemi parë edhe në vend, por çfarë ka spikatur, pra në fushatën, çfarë ka spikatur, Suada? Në fakt, Vjosa Osmani është nga ata personat që ka lindur në mesin e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe në 2009-ën ajo ishte figura zyrtare, le themi, ose kandidatja zyrtare e kësaj partie për të zgjedhur, le themi, kryeministria e radhës e vendit. Në zgjedhjet e kaluara, ajo ka qenë pikërisht personi më i votuar,
duke të i kaluar le theme dhe pritshmërit e gjithve, duke qenë se angazhimi i saj, pavarësisht se ka qenë e përfshirë gjatë në le themi në politikën kosovare, ajo prapë se prapë vitet e fundit ka qenë një nga figurat le themi kryesore të politikës atje. Ajo çfarë mund të bëj ose bëri që ajo të ketë një rezultat tillë në këto zgjedhje, është vetë fakti se disa nga figurat le themi politike kryesore të pas luftës në Kosovë nuk ishin të përfshira në këto zgjedhje. Vlen të përmendim vetë faktin që kreu i vetë vendosjes nuk ishte pjesë e listave të zgjedhore, që do thotë se normalisht një pjesë e madhe e votave që ishin të drejtuara për Albin Kurtin, liderin e vetë vendosjes, tani më mund të jenë orientuar drejt Vjosa Osmanit, e cila e kryeson të këtë listë. Gjithashtu edhe le themi liderët kryesorë të Partisë Demokratike të Kosovës, gjithashtu për shkak të faktit se ata aktualisht gjenden në Hak, nuk kishin mundësi të ishin pjesë e këtyre listave, normalisht faktorët mund të jenë të ndryshëm. Fakti që ka marrë një pjesë të madhe dhe të mbështetësve të LDK-s dhe rrenja shumë e madhe e Lidhjes Demokratike të Kosovës në raport me vitet e mëparshme, edhe kjo gjë mund të ketë ndikuar. Pra, Vjosa Osmani ka arritur të sigurojë një mbështetje kaq të madhe si një grumbullim le themi shumë faktorëve të jashtëm, qoftë fakti që Albin Kurti nuk ishte në këtë garë, edhe mungesa e tjerëve, duke i shtuar këtë edhe faktin se ajo ka një karrierë edhe ka pasur një angazhim teje të madh, sidomos në vitin e fundit dhe sidomos pas rënjes së qeverisë Kurti vitin e kaluar. O, çfarë thon ekspertët, çfarë thon analistët atje, dhe cilat janë sinjalet për linjën e zotit Kurti në raport me Serbin, kur ne e dim se çfarë ka deklaruar apo cili është qëndrimi i tij, por a do të zbutet ose ka një pritshmëri të tillë, sepse të paktën pati një lloj pagënaësie në program, nuk qe pika kryesore. Pra marrëdhënia me Serbin dhe u komentua gjatë, por tashmë që ka fituar zemrat dhe votat e në Kosovë, pritet që ndoshta të kemi, le të themi, një Albin tjetër. Po komentohet kjo atje? Në fakt ajo çfarë ka premtuar edhe pas zgjedhjes ose pas fitorjes së vetëvendosjes edhe më përpara në deklaratat e tij, ai ka theksuar që të gjitha ato pika të cilat janë kontestuar nga vetëvendosja në momentin që janë nënshkruar, qoftë marrëveshja ekonomike e 4 shtatorit të vitit kaluar, apo edhe të gjitha ato bisedime që janë zhvilluar në Bruksel apo në Washington, ai do t'i rikonsideroj, do të shikoj se ku qëndron Kosova dhe se sa ka humbur le themi Kosova, qoftë në marrëveshjen e nënshkruar në Washington apo për vetë faktin që vetë krijimi i asociacionit të komunave serbe në Kosovë sa po ndikon çdo gjë në pozicionimin e Kosovës në arenën ndërkombëtare. Vetëm para dy ditësh kemi parë një premtim që ai ka dhënë ambasadori turk në Kosovë që do të konsideroj le themi ose do të arishikoj vendimin për hapjen e ambasadës së Kosovës në Jeruzalem, që ka qenë një nga pikat le themi më diskutuara dhe më të kontestuara jo vetëm në Kosovë, por edhe në të gjithë arenën ndërkombëtare. Ajo se çfarë pritet nga Albin Kurti është normalisht edhe pas vizitës së Lajçak në Kosovë ditët e kaluara, është që ai të tregohet edhe të le themi të përkushtohet arritjes së një marrëveshje përfundimtare dhe një njohje reciproke mes dy palëve. Në qoftë se le themi qeveria më parshme me në krye Abdullah Hotin kishte më shumë, le të themi, ose ishte më e fokusuar në arritjen ose në normalizimin e këtyre marrëdhënieve, ajo çfarë Kurti synon është pikërisht që të forcojë pozitën e Kosovës në tryezën e bisedimeve dhe të arrijnë pikërisht e njohja reciproke, por duke mos hequr shumë dorë, le të themi, nga ato që Kosova ka në dorë. Sota më lejo të ndryshojmë pak temën dhe të përqendrohemi edhe tek një moment tjetër i cili ka të bëjë me procesin e vaksinimit në botë, duke qenë se sigurisht që i ndjek në kohë reale të gjitha detajet, çfarë po ndodh? Në fakt, Aida, ka shumë shtete të cilat kanë filluar tani më procesin e vaksinimit dhe
ka pasur një, le themi, një rritje ose një rritje të konsiderueshme të vaksinimit, sidomos ditët e fundit. Ajo çfarë ka ndodhur sot para 2 orësh, Agjencia Europiane e Barnave ka njoftuar se ka filluar edhe rishqyrtimin e vaksinës Sputnik 5 të Rusisë. Që do thotë se ky është, le themi, edhe momenti i parë që Agjencia Europiane kërkon t'i jap, le themi, lejen për përdorimin emergjent të vaksinës ruse, pavarësisht, le themi, kritikave të shumta të cilat e kanë përfshirë për mungesën e sigurisë apo mungesën e efektivitetit. Vendimi i kësaj agjencie erdhi pak kohë pasi dy shtete anëtare të Bashkimit Evropian, Hungaria dhe Slovakia, filluan me përdorimin masiv të saj, duke shfaqur, le themi, ose duke treguar edhe njëherë një mundësi tjetër për të siguruar imunitetin e popullsisë kundër COVID-19. Ndërkohë që ditët e sotme diskutohet veçanërisht për krijimin e pasaportës së vaksinimit. Në një njoftim të fundit të Komisionit Evropian, le themi, ditën e hënë, u theksua se mund të kemi, le themi, krijimin e kësaj pasaporte të vaksinës në 3 muaj të ardhshëm, ndërkohë që pas diskutimeve dhe kundërshtive të mëdha në, le themi, në Bashkimin Evropian, nga disa anëtarë të tyre, u theksua se mund të ketë disa vonesa për shkak, le themi, të faktit se mund të jetë deri diku diskriminuese dhe për vetë faktin se akoma nuk janë të gjithë, le themi, të gjithë elementet e sigurisë të pranuar edhe të njohur nga gjithë. Unë të falenderoj për gjithë asolle në vëmendje, Suada.